Fëmijë, më fëmijët. Ta. Alamet djalje. Alamet djalje. Nuset na, mirë të shëndetshme, pse duhet punosh ti? Po, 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 ku që marre ke? Janë të rrezikshme. Ja, ma E me kooperativë bëni dashurie, bëni fëmijë të gjitha Po i pse ka bëni. të bëjnë dashuri dhe? Se i ke marrë burin? Me dashuri e kam. Pas ke qenë e rrezikshme. Po si e ke njohur? Ku e ke? Dëgjoj, ky mua për shembull më duket shumë i fryrë. E fryrë. E pas ke fryrë. E fryrë vetë, unë të qara. Ça, me ça e ke fryrë? A ju duket i fryrë? Si do, po da japim, do me thënë nuk ta jap do. Po da japim, do. I rritet preshin në kushte të vështira. Mos filmo, vlla, mos filmo. Në lipa, ja? Ua, lipa, që që ndonjë. Po bëjmë prasin. Qa më i bëni prasin? Si jeni? S'ka gjë se e di që jeni shumë punëtor. Mirë se ju gjeta. Punë. Si jeni? A jeni lot? Qysh jeni ju? Mirë jeni? Mirë, faleminderit. A di çfarë mua ku hajde vazhdo sa. Më thanë që pra, preshi këtë vit është shumë pak. Ndërkohë që në Tiranë ne këtë e marrim diku 1200. E, e dim tregtar, di gjene ne. Se si që ti? Ka shesësh ti më shumë, se ti e lodhur e munduar. Sa japin neve ne ne? Po mirë, po kush na pyet neve? A japin? Mirë, po kush na pyet? Shumë ma tregtar nga ne që punojmë. Mirë. Po pra, këtë jam duke thënë se më shumë lodhet fermeri, po më tregtari. Ne që punojmë marrim 200 lekë, 300 lekë. Po të tregtari merr Ajo është 100. Nena, nena. Ne ne, se Nana, sa e mirë je moj. Po nuse këto janë nuse. Të dy jam se të mia ja. Djali tjetër është Kë ke më të mirë nusën e madhe, po Jo, nusën. loja në tera. Rina, na, se po të futa unë të zbuloj të ke më të mirë. Zbuloj me zbuloj, s'ka ndonjë gjë. Tani, dëgjoj, sa nuse ke? Që më e mira i bie që është e madhja, po. E që në në tia moj. Si e? E mirë. Ti kaloni. Mirë, faleminderit. A je lodhur? Lodhemi. Po pse punoni kaq shumë mosha tuaj? Po pse punia na vjen keq për fëmijët ne? Na vjen keq, se unë jam pensioniste, po më jam ndihmoj nuset. Po mirë, më fëmijët. Ta. Alamet djalje. Alamet djalje. Nuset na, mirë të shëndetshme, pse duhet punosh ti? Ne ndihmoj Po, nuset. po, A se rrihet edhe një Nuk më rrihet, ne. A pra, se rrihet. Ne kam katër nuse. Po. Tani, nuk mund të them më të mirën se ti nuk mund ta thuash në sy këtu se Jo, jo, të dyja të mira i kam. Të dyja të mira i kam. Po. E këto jam këto dy Me je. sa kam dëgjuar unë, e vogla bëni sikur e doni më shumë se jeni me atë, Jemi po më brenda. shumë realisht duhet e madhja. Ja një lloj duhet. Jo, unë me mua, që Ja, unë me s'kam te jam. vogla unë. Si, e po mirë, dhe ti e madhja. Jo, jam Kjo është e dyta. Se- Ajo është e fundit. Po mirë, e thuaj të vërtetën, nuk ta kthen ndonjëherë përgjigjen kështu kur është me nerva. Më ktheu, e ktheu, sa je. Tash i do, po i pa, fate puka Bëj në sikur, vate. bëj sikur nuk dëgjon ti. Ja, ktheu, po i. Po, zotë mua është prapë, që të bëj? Në këtë kam të brenda. Laj, tha, jo, s'ke ata, dëgjoj. Brenda këtë kam. Po iko me të tjetër, ik tek ajo tjetra që si Jo, jo, shikon ajo. ato no, jo, jo, ato nuk brenda. A jeni pa? Ja, ja, sa ja. mirë, bravo. I kam të ndara një anë, një, një natë kapin e pjanë, një natë e pitej. Nga nga jemi origjinë. Nga Berati, nga Lyveza, la, Lyveza. Ku është Besha? O, është mal të morit. Ah, Po që kemi penjane, se dhe unë Se në veja. jemi. Stravari. Po, pa, slavë që e rrimë Sa ne. njerëz të mirë jemi ne. Shumë. Jemi shumë të mirë. mirë. Edhe ju mes... Ah. Kjo e në bargullasi, skrapar jemi. Kjo. Aha. Po si kjo e nga këto. tjera. O, po, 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 ku që marre ke? Ne, Janë të rrezikshme. Jo, ma jo, të mira i kam. Jo, jo, janë të rrezikshme ato, po që mba të mbaj mirë. Jo, mirë kam të tjera, këtu, këto dy që kam brenda. Tjetër një kam Dëgjoj, brenda, një nëse e krahason marrëdhënien tënde me vjerrën tënde Po. dhe marrëdhënien me nuset e tua. Po, e krahasoj, se krahasoj. Jo, çfarë ndryshimi ka? Ishte ka tjetra, e. E, çfarë Aty jemi tjetër gjë. Po shiko, shiko punët e tua, shiko gjërat e Një e dëgjon, një se dëgjon. Një e dëgjove, një se Ja, dëgjove. mos e të reja me qatë. Një se djali më. Ja, një të Sa reja, dhe di, po më di. mos ndërhyj shumë. Ja, ja. Kur i bërtet djali s'të vjen mirë, po ka përdije. E po në mirë. E si të i të rrise burri, se të rrise ti? I të rrise burri tanë. Pra, e gjë kooperative edhe me. E me kooperativë bëni dashurie, bëni fëmijë të gjitha Po i pse na bëni. të bëjnë dashuri edhe? Po tani sa tregoj, tani tregoj, po ju thoshe që pse i ke marrë burrin? Me dashuri e kam. Pas ke qenë e rrezikshme. Po si e ke njohur? Ku e ke njohur? Në kim kooperativë, në Ljubesh, ras. Ne merrem 20 vjet pa bëjmë këtë me ardhën. Po në kooperativë punoni. Po, punoni me. Po si të shkonte mendja në gjithë atë të nxehtë, punoje, lodhesh edhe të dashuroja? Po pse nuk martoheshin njerëz e re që vetë? Po si? Ja vure ti syrin apo ta E, vure? jo, ai e vuri. Se po me në kamerë më në Po tregon asnjë që të thjesha. Po Po të pa. Po të shërasim me në gjë neve. Jo, se ma gjëri, faleminderit. Edhe unë e gjeri. Ah, sa Faleminderit, mirë. faleminderit. Sa pranofte. Ja pranofte, edhe juve. Dëgjo, ky mua për shembull më duket shumë i fryrë. E frytë është. E pas ke fryrë. E frytë vetë, unë këtë qara. Qa, me qa e ke fryrë? E fryrë është, na E, më preshin e, në bëhet. Jo, bëhet, se unë i kam edhe pletëzi për lopë. Organik. Nuk i kam edhe Vetëm rrotë. flet zi? Pletëzi. Bato me ple. Të Të vërtetën, po, po, po. A ju duket i fryrë? Jo, Ja, të vishë, që shikoj. Është mirë. Ashtu është ai punimi, ma kemi vogël, Po bëhet sa vëllezër Jeta të të zbën ai fjuar. Ama mos i Ja, flet se ne na jemi na të na na. E shiko sa është. E be, beri madh, njëmi ma, ka qenë i rrallë, be, beri madh. Sa centimetra më vjen? Ja, 10 këto, gjithë këto pas. 50, 60, di. Më dhe më duket shumë i madh jashtë normale s'po Jo, shpreh. jo, A keni jo. parë Ja, ka plot aty, ja. Ai, Keni parë, po ke parë se ti nga lushja edhe ti kështu i fryn. Ai, ka qenë pak më rrallë, ndoshta ka ngrënë shumë. Kështu që Si? Ka qenë pak më rrallë atje e qelluar. Ka qenë i Ju rrallë. nga puka keni Në puk nuk besoj të bëhet preshi. E, si s'bahet, si s'bahet. Bëhet preshi, ama preshi që bëhet në lushnjë. E, kur s'lavdro vetin. Ishte shumë e mirë. Në Lushnjë? Jo, jo, Po rriti, po rriti. Urin në Tiranë. Jesu kuqe. Mira. Punë të mira ti. Po shiko, E. po më dhe ndonjë tokë, këtë e vi dhe fleun për në shtëpi. Të ka ka plot time. Ti. Unë s'kam se unë kam marrë. Jo, jo, Si bjerë pa anda. Nuk ka gjë shëmbëlsi, nuk është Po të lëmbre se hoja ma po. Ja, ja, pyetje, i bën shumë karamel. S'ke toka, po ku i ke toka? Mos më tërhiq mua, se s'ka Jo. Valentia ne kanë zemrën e Unë madhe. kam 50 ditë tokë këtu. Ah, Një dy më jep mua. Po do japim, e pse të vetë. Mbaj fjalën. Si do, po da japim, do me thënë nuk Po, ta nuk jap e, do. se nuk e vende tuti në bandë, nuk vetë shtëpia dhe Ja, preshët janë bërë. Ma, dhe, na, jo, pa, e të kuptoj. Punë e mbar, Faleminderit, ke gjithë të mira, shumë faleminderit. shëndet edhe Edhe se do punë të mbarë tini mirë. Tini mirë dhe ju e. Edhe mos më ngrin me nuce, siç e thash. Jo, kur? Nuk e dëgjova, nuk e pash. Na, shumë të mira. Tini mirë, gjithë të mira. Sa ke një shumë mirë, do shumë yzmet punë. Do shumë punë, do. Shumë punë ka dhënë berë edhe për të mbjellë. E, a them do Po, shumë. po, a, po. Do, a po do. Për të mbjellë, tani do puna ja e shkullën dje unë, do pastrojmë sot, do çim të këtë, bëjmë. Tre ditë punë. Do gjithë bashkë. Unë sot e bëjmë një Ja, shumë si e bërë unë për pres dje. Po vetëm presh keni mbjell. Po pjese, la, la, shkon fare aty. Po, fare njërë. Se s'pi të E kemi fare. lënë dje. Po si ka mundësi? Nuk e trekin. As në një vend. Po merret. Po po me çfarë jetoni ju? Po i të hoj, po E preshme, ham presh. E presh. Po me Po ti ja e preshin të mirë. Se preshin të ata. Po them që ja mos e di. Them që e ardhur do me tani. Me të vuajtur, me të vuajtur. Po, Presh. E ikim na janë kurbet. A Po, pra, po, se po, si normale, janë, dhe normale, dorë, normale, po bëjmë shakale, po, pa normale. Me vuaj. Ku do të vesh? Nuk rohen me Me këta nuk ron dot, me këta nuk ron. Që do rësh me atë? Me atë të trashin po. A ishte fiks. Po s'ke parë dje hiç, ka akoma më të trash, po s'ke parë dje hiç në Jo alme. kucovarja, si s'më tha si gjë. E, s'po flet fare. Urta, nuk jeni kaq të urta. Ja, po i kritikove ti prandaj. Ja, unë e di ajo e di që unë bëj shaka se unë Si gazetarë që të kemi ndjekur, kemi parë, je shumë e mirë. Dëgjoj, di ku ishte gabimi im që bëra. Se pyeta vetëm atë, nuk ju pyeta ju. S'ka Po gjë, pyetje, se ma bën kështu. Ja, je shumë e mirë se të kemi ndjekur gjithmonë. Kemi ndjekur, po njohëm ju. Ku erdhe ti? Ja erdhi tani. Diço, e di sa mirë është, sidomos në këtë kohën që jetojmë, që është shumë e vështirë të shohësh që rrinë bashkë, se kunata, vjehrra, të duan atë lirinë e vet, jo u sridote, kështu sa Po ishte po shkon. të vështira. Po, ne jemi nga Berati, janë respekte të tjera. Hajde çfarë respekte të tjera kemi ju nga Berati. Bizeqarë, nuk e kanë këtë respekt. Kush me? Kush nuk e kanë? Bizeqarë. Bizeqarët? Po të pyesësh ti këta të veriu çfarë respekti kanë? Veriu, po, ka dhe veriu ka, po, ka veriu ka, e di unë. Veriu është më i mirë. Veriu është më mirë, thot një koleg nga Anderson, prandaj nga me po ku ka më mirë se Lushnja, thot ky kolegu tjetër. Jo, jo, mimi respekti është i ndarë. Janë një lloj të njerëzit. Jo, unë se Kuçovën e kam qenë, po të gacmova se kur i kam parë një kështu i thash, pse më pe kështu më jo mi ta se bisha. Pa me inat, pa me inat. Po më treg vërtetën, kë mban më mirë. Kë? Jo, neve e kemi bashkë. Nuk e ndonjë Po mirë. Kujt, a di duke që në Tani atë që kam brenda, po do moj. A pra, Unë të dyja i mbaj, po me këtë jetoj, me atë kemi të ndarë. mira, ku të mban, çka ju do zemra edhe gjithë mira. Janë njerëz shumë Një miqësorë. njërim të lehtë. A faleminderit, faleminderit, gjithë mira të ju. Gjithë të mira dhe ju hajtë. Mua. Hajtë, kalofshi mirë. Edhe fjalë të bukura. Nuk dëgjova, nuk e pash. Më thuaj edhe diçka tjetër për Lipajn e vjetër, sepse s'kam që ndonjëherë këtu. Këtu është fshat i madh, më thënë të ardhurat kryesore janë me toka, Kanë lopë njerëz. kanë edhe lopë. Po, më tha dikush që mbajnë shumë lopën. Ka njerëz që kanë lopë. Ne s'kemi ai tokë, kemi s'më do të lopë. Ushqim me do gjëra tjera. Ne vetë kemi. Ai. Pa rrugë, pa gjë, pa ja kanale që si rri. Rrugët më thuaj, rrugët i keni, po thuaj rrugët e Rrugët këtyre e tokave, bujqësore. çdo ti të vajta. tokave. Toka nuk deri se si ja bërë unë dje më Nuk dje. është bërë asnjë Pa gjë. çnema. Ka Po pse më nuk e Kush ta Se bën? ju punonit pak të prodhoni. Kush e prodhojmë apo kush e bën? Mirë, këtë kush e bën? Po, po, ju bien kur bën ato vota. E votat, po e, se po pyesin ata për votat. E votojmë Po ne, të votojmë ne. thonë që Lushnja i Ah. ka gjitha kushtet. Ja kushtet. Nuk kemi po të vetë shohim aty ku kam preshin unë e më thuaj mua ti çka kushte s'kemi. E, kështu që. po, I rritet preshin në kushte të vështira. Kanalizimet Moj, po- ja, të dere shtëpisë i kanë të zezat. Rrinë ujë, apo si kujt poshtë, normal do rri këtu. A do Si? dojeni ndonjëherë në atë? Ne, kur desim po. Po pse kështu, mo, pse ke kaq të papak? Nuk e kemi po nuk bëjmë, nuk drejtim. A është edhe një gjë që Drejt. është edhe një gjë që meritojmë atë që kemi në parti atë që meritojmë qeveri. Po, Çdo popull ka qeveri që meriton. Po, po. Se kur vjen zërit gënje, ju japin votën, e bëjnë këtë, e bëjnë atë. Po, po, dakord me po. Bëhemi do. Një tjetër në radhë pa. Ajo është kryesore. Ah, Vlera. Tjetë të tjera. Po. Punë të Ika, mbarë të jeni shnet. mirë. Edhe gratë punojnë shumë. bre. Dëgjoj, gratë punojnë më shumë se burrat. Gratë po mirë pafshim. Po gratë normale janë më punëtore me. Ah, Në Lipaj, ja? Ua, Lipaj s'kishe qenë ndonjëherë. Çfarë do më thuash ti jashtë kamerës për Lipaj? Nuk e di. Kam një çun që është beqar dhe më tha pas kamerës që Ore, tha, si s'martohemi do, i thash, hajde më thoj para ka fondo, po dola tha para kamerës. Ngel po martu. Ngela po martuar. Okej, ta mbyllim këtu. Se rastësisht kam ardhur se nuk më kishte shkruar njeri. Mua më pëlqen me inat. Ma jep dorë, mos e Qa Edhe të ti, qa... Nuk kam hap. Mos filmo, vlla, mos filmo. Man, mor burr, pse jeni mor? Jo, me jo, nuk kam frikë për të folur. Ke frikë, sepse kështu bëni gjithmonë ju. Nuk kam Kur ju frikë për pyesun të folur, që Çfarë them. problemi ka këtu? Jo, mo, Thoni, unë kam 100 probleme, Unë po jam- nuk flase. unë jam racist në sistemin. Nuk kam frikë për të folur, unë as me, nuk më duhet asnjë krah që janë ata atje. Unë e di që do bëni pyetje për bujqësinë aty. di. Jo për bujqësi, Për unë qa? do të bëj pyetje që në vendin që ti jeton çfarë probleme ka. Se unë në Problemet nga vendin ku jetoj, 1001 probleme. Po problemet kryesore këto janë or, infrastruktura, uji, Po qendra gjithaj, shiko unë shëndetësore. radhë, shiko radhën e parë. Këto rrugë uji jemi kemi vajtur deri në Gërmasna se e di pse bota ka arrit në hen neve rrugë dhe ujë kemi Po ngelur. se krahasojmë E vetëm me dyta, botën, e lutem. dyta, unë shoh pjatën e kalamanjve atje çfarë shtrojnë darkë. Prandaj që nuk duhet ta di për asnjë lloj çfarë është politikë, s'kam frikë fare se s'kam asnjëri në punë asgjë. Dhe po të Edhe kem, do nëse flas ke, ata, po. atë që ma njen zemra. Prandaj që Janë muhabete kot. Pse je mërzitur? Më tha jam jam këtu, tha, i thash, a e kemi shëndetin? Po tha pra të tha Për shtetin bëj bismillah në mëngjes. I thash kjo është e rëndësishme sepse po. çdo gjë kalon. Dhe sa shëndeti kurse, po. Kurse këtë nuk ma heq dot mua dhe këtë, këto problemet sa shitet, sa blehet, sa blej una, sa çmime. Unë takova disa uh, banorë të tjerë dhe të, domethënë, unë e di shumë mirë, kur vjen në zonën e Lushnjës që uh, kam shumë konsideratë se janë njerëz shumë punëtorë. Dhe kur vjen puna nuk i shesin dot prodhimet e Ja, ose jo, i shesin jo, në unë kam çmim. qenë Greqi. Po këtë më ankojnë gjithmonë. Kam qenë Greqi, jam kthyer 2013-ën. Po mendohem, po ma jep kështu do iki prapë. Do i do shes blegtorinë, do iki. Domethënë thua që janë bërë pishman që Janë bërë pishman sa s'ka më. Po pse më bu? Pse e Nuk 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 ka plotësohet si ditë. më. Po nuk, më dakord, këtu ka shumë të mira, Po. po nuk plotësohen gjërat. Shtëpi, nuk plotësohen nevojat, nuk plotësohen dot me atë të është barë. Qa do japi? Po mirë, ja ta Ja ti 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 ke shkollë më shumë nga unë, qa do japi? Qa do më Ajo, japi? mu? Ja ta them unë, çfarë? Kam do- iku unë, kam 4 orë, kam nxjerrë dhe me krah. E shef tash? Po. I më iku gjysmë ditës. Dëgjoj. Qa di çoj kalamaj në shtëpi? A Tre mjafton, kalamaj. a mjafton që unë bëj kopshin tim aty dhe këto gjëra që i ha, i ha bio. Nuk kam frikë se unë kur shkoj po shtëpisë, Jo, tani unë kam mendohem qenë të në kam çfarë qenë po ha. 15 vjet Greqi dhe supermarket hanjën. Nuk më erdhi në i vdekje. Aty nuk e Ajo, ajo cilësia e ushqimeve, ajo vjen e ata që e bëjnë cilësi të keqe, ata janë atje vetë. Nuk po bëj unë. Po Të vish, për, për ata e jo, ham jo. edhe ne mor burr. Do këtu të vish të marrish qumshin e lopës time s'ka asnjë gram që të ketë gjë të keqe. Ata e bëjnë vetë atë. Edhe e ham ne. E ham ne, kurris. E ham ne, se ju... Jo, jo, e ham ne hani dajakët. Jo, jo, jo ham buk, ham Ne, dajakët. Ne, ne, dajakët. ne, ju jeni... E pra, popull je dhe ti. Po. Se dhe ti për, për të ushqyer je këtu. Po. Nuk e Punojmë. nuk e dal për qenë. Po, Gjithë sa fëmijë ka? tre. I ke të rritur? I kam të rritur dy goce kam Tiranë, që unë ish dy. Pra, ë, fëmijët largohen. Po nuk qa i- largohen, qa do bëja me 500.000 lekë atje, 400.000 ish qiraja. Qa do bëja? Po, këtu ke të drejtë. Duhet të bësh dy punë që të, të përballosh në Tiranë. Po do bëj dy punë, do i bëj gjysma gjysma, se po punoj 8 orë. Qa ma shpresit ziri me ajo ma 8 orë. Muj, njeriu e ka 8 orë arsim, 8 orë gjumë, 8 orë punë. Kaq ka njeriu. I jep sa dush. E kam provu vetë Greqiu dhe dy punë si isha të nesme për punë. Në gjë, nuk i jep njeriu. Nuk, shiko, këto probleme nuk zgjidhen se e di pse është faj ekonomisë, se ç'a themi ne do bëj dy punë, tre punë. Nuk i bën dot njeriu dy tre punë. Po, ne Po kam nuk i bërë bën, unë. Po i bën, më Po mbase i bën një harro bën të bësh një jetën mbase ke tënde. bën e shkollë kështu ti dhe e bën me kompjuter shtëpi. Jo, Po të punosh kamarier. jo, se kam punosh bërë. Jo, se kam bërë në... Puna jote, po të Po, edhe punosh. kamarier njoh shumë unë që Po, rrinë dhe me po pse ditune, filmon? thjesht për t'ja dalë. A marrë mor burr sikur kam kapur me drogë, se bare ka atë, nuk e ka Po nuk drogë. po nuk treme për të folur. Po nuk mi heq. Mosha ime do iki, do iki dhe fëmija im kështu. Si shumë, Kështu se si je shemi ne. pesimist, prandaj bë, je kaq i mërzitur. Se i mendon vetëm kështu. A ka shty unë? E shiko sa njerëz të mërzitur ka, jo vetëm vetëm për veten, e- domethënë vetëm për veten e tyre, por për fëmijën, sepse thonë i kemi çuar me shkollë, duhet të punojnë, nuk ja dalin dot edhe ju ka ardhur në majë të hundës, kanë qenë në emigrim, janë kthyer, kështu themi ktheuni, ktheuni, ktheuni. Realisht fermerët ë, në vendin tonë vuajnë sepse punojnë, por nuk marrin atë që meritojnë. Mos thoni që ne i blejmë të shtrejta këtu, sepse janë me tregtarët jo fermerit dhe përparësi në të gjitha vendet e zhvilluara të botës i jepet fermerit. Ku jo? Lipaja? Okej.